Mirëmbrëma të nderuar të gjikues, ju flas drejt për së drejti këtu nga studio emisionit Këndvështrim në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me ish-kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Kristaq Kume. Zoti Kume, mirë se erdhe në emisionin Këndvështrim. Mirë se gjetëm. Zoti Kume, pas miratimit të shumë debatuar të reformës në drejtësi, tashmë një sfidë tjetër ngelet reforma zgjedhore. Sa optimist jeni ju se do bëhet kjo reformë? Ndërsa gjithçka që ka u dashur të bëjë dhe u realizuar në kuadrë të reformës për sistemin gjyqësor, ishte një proces në tërësin e proceseve që shoqëria tonë është tashmë e angazhuar për të realizuar me qëllim që të realizohet objektivin final të saj, të ndërtohet dhe të funksionojë si një shoqëri demokratike, ishte një proces i cili bëhet njëherë dhe duhet të realizoj produkte afat gjata. Ajo çka pritet të bëhet në kuadër të reformës zgjedhore është rishikimi i kuadrit ligjor ekzistues, i kodit zgjedhor ekzistues, si pjesë e detyrimeve që klasa politike dhe në përgjithësi shoqëria jonë ka për të realizuar produkte legislative mbi bazën atyre të realizuara tashmë, të cilët do të krijojnë kushte më të mira, të paktën ligjore, për zhvillimin e procesit zgjedhor të ardhshëm. Pra, diferenca midis këtyre dy reformave qëndron në faktin që legislativi shqiptar dhe shoqëria jonë tashmë është e familiarizuar me termin reformë zgjedhore, di se çfarë kërkohet, realizohet në përmjet të procesit legislativ, di edhe se cilat janë efektet e produktit që realizohet në reformën e radhës në kuptimin asaj se për çfarë dhe ku synohet të arrijet ndryshe nga ajo çka është bërë deri tashti në kuadër të reformës në për sistemin zgjedhor, i cili, siç tashmë të gjithë ne e dimë, vërtet ka realizuar një produkt të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm, sepse është produkt në fund fundit kushtetus, është në fillimet e saja. Është një proces i cili do të vazhdojë pas saja me tërësinë e grehimes legislative që do duhet të ndërtohet në zbatim të asaj çka tashmë u miratua me konsensusin e plot të Kuvendit të Shqipërisë në ndryshimet kushtetuese të bëra. Fakti që reforma drejtësi u bë më përpara se reforma zgjedhore, a nuk e riskon pak të të fundit, domethënë se ndonjëherë gjatë diskutimeve për reformën drejtësi, reforma zgjedhore dilte si parakusht? Jo, për mendimin tim nuk është se ka qenë reforma në për pushtetin gjyqësor, e cila mund të ketë krijuar pas kësaj nga dalsi në punë ose ndërprerje të punës që duhet të ishte bërë në kuadër të reformës zgjedhore. Situatat të tilla ne kemi patur në mënyrë të vazhdueshme në të gjithë proceset të cilat kanë patur në objekt të tyre rregullimet e nevojshme në legjislacionin zgjedhor. Pra nuk është dhe nuk duhet kërkuar arsyeja pse deri tashti komisioni ad hoc i ngritur në Kuvendin e Shqipërisë me detyrën për të realizuar amendimet e nevojshme në kodin zgjedhor nuk ka arritur të prodhojë produkte të prekshme, pse ndërkohë Parlamenti i Shqipërisë ka qenë i angazhuar në reformën e zgjedhore, jo, nuk është kjo arsye, por është për mendimin tim një sjellje e përsëritur e njëjtë me atë të më parshme, ku kryefjalë në aspektin e asaj për kohën se kur është bërë, ka qenë vazhdimisht fakti që reforma ose ndryshimet e ligjit zgjedhor janë bërë në minutën e fundit. Unë nuk shoh pra asnjë vendosje ballë për ballë njëra tjetrës dhe në thonjë se le ta quajmë konkurrencë midis këtyre dy detyrimeve që duhet të realizonte në kohë Kuvendi i Shqipërisë, por sjellje të ndryshme ndaj detyrave që parlamentarët i vendosin vetes së tyre.
Ishte vërtet një shenjë shumë e mirë, shumë domethënë se edhe shumë e mirë pritur nga të gjithë. Fakti që Kuvendi I Shqipërisë shumë herë se sa në të gjitha radhat e tjera vendosi dhe ngriti Komisionin Parlamentar për reformën zgjedhore, u përshëndet nga të gjithë, por jemi po prap në një situatë të përsëritur kur produkti mungon. Real nuk u realizua. Ky komision është mbledhur 2 ose 3 herë dhe asgjë nuk ka realizuar në kuadër të detyrimeve që ati janë vendosur nga dhe në vendimarrje në kuvendit të Shqipërisë kur ai është miratuar si I tillë dhe do ndodhemi jemi po prapë në të njëjtën situatë me ato të mbarshme kur do të mandati I kohës gjatësisë që duhet punoj ky do të shtyhet e kështu me radhë. Është pra një situatë e cila në qoftë se do të kërkojmë që ta justifikojmë me ngarkesat që ka patur Kuvendi I Shqipërisë në kuadër të reformës në pushtetin gjyqësor, është vetëm të mshihesh pras hijes gishtit. Për mua është vetëm një sjellje e cila parasot, për mendimin tim, përsëritje të situatave. Ndërkohë, çështjet që duhet të trajtohen në kuadër të kësaj reforme janë të tilla që jemi në situata të kur, duke patur parasysh përvojat e mbarshme të realizuar nga zbatimi në disa procese, 2-3 procese zgjedhore të këtij kodi zgjedhor, kanë treguar se ka goxha vende për ndërhyrje, ka vende për ndërhyrje bile në mënyrë në ka vende për ndërhyrje të cilat mund të ndryshojnë në thelbi gjën për mendimin tim. E përvojat e zbatimit, rezultatet e dhëna nga procese zgjedhore të radhës kanë treguar se jemi në kohën kur na duhet që të mendojmë mirë dhe të realizojmë përpasoj një proces legjislativ për rregullimet e nevojshme në kodin zgjedhor ose më mirë thënë në të gjithë legjislacionin zgjedhor, të cilat të bëjnë të mundur pasaj që të kemi një proces zgjedhor më afër standardeve të gjithë pranuara, standarde të parashikuara dhe të shkruar në atë që quhet trashëgimia zgjedhore europiane. Do të kemi kumë duke qenë se ju e njihni mirë këtë proces. Ku ka nevojë të ndërhyet në kodin zgjedhor? Së pari, çka mund të bëhet në reformën zgjedhore të radhës, do të ketë bëj, për mendimin tim, me gjetjen e zgjidhjeve ligjore të cilat do t'i përgjigjen plotësimit të rekomandimeve të dhëna nga vëzhguesit ndërkombëtar të misionit që kanë vëzhguar zgjidhjet të OSBE Odirit, por jo vetëm prej tyre, nga vëzhguesit vendor, ashtu si kurse dhe nga përvoja dhe problematikat me të cilat është ndeshur procesi zgjedhor, zbatimi ligjit aktual, dhe që si të tilla janë artikuluar si të nevojshme për të rishikuar nga aktorët vendas që kanë marrë pjesë në proceset zgjedhore ose që kanë qenë të interesuar dhe I kanë ndjekur proceset zgjedhore. Kush janë më prioritare për të ndryshuar? Janë disa çështje ose grup çështjesh që për mendimin tim duhet dhe do të jenë objekt I trajtimit në kuadrët e reformës zgjedhore të radhës. Së pari, ndërsa në raportet e mbarshme, në mënyrë të përsëritur, pas analizës që ishë bërë procese zgjedhore nga vëzhguesit ndërkombëtar të OSBE Odirit, ata kanë artikuluar si rekomandim të parë faktin që partitë politike në atë mënyrë se si është shkruar kodi zgjedhor, në atë mënyrë se si kodi zgjedhor parashikon për to të drejta dhe detyra në kuadrë të procesit zgjedhor, I duhet, kanë këmgullur vazhdimisht nërkomtarë, që ato të bëjnë maksimumet e mundshme
që në të gjithë procesin zgjedhor të mbizotërohet interesi I përgjithshëm, interesi për realizimin e standardeve dhe jo interesi partijak. Në rekomandimet e fundit ose në raportin e fundit, qëndrimi I ndërkombëtarëve ka ndryshuar. Meqduket edhe ata vlerësojnë se t'i kërkosh forcave politike në Shqipëri që të sillen ndryshe, pra të sillen gjatë një procesi zgjedhor në mënyrë të tillë që të parë të kenë interesin e zbatimit të ligjit dhe realizimit të një produkti në standarde se sa interesin vetjak të tyre si garus në procesin zgjedhor, nuk sjell vërtet gjë reale. Dhe kësaj radhe ata kanë propozuar ose kanë rekomanduar që propozim konkret të rishikohet ose të trajtohet në kuadrat të reformës zgjedhore të radhës mundësia për të ndryshuar parimin sipas të cilit ndërtohet gjithë administrata zgjedhore. Ne dimë që në ligjin zgjedhor aktual administrata zgjedhore ndërtohet sipas dhe në zbatim të parimit të përfaqësimit politik dhe të balancimit politik. Kërkohet që për të bërë të mundur ngushtimin sa më shumë që tjetë mundur të interferencave të forcave politike në procesin administrimit të zgjedhjeve. E mundësuar kjo si rezultati faktit që a gjithë administrata zgjedhore ndërtohet në bazën e parimit të përfaqësimit dhe balancimit politik, ndërkombëtarët kanë rekomanduar që të shikojnë mundësitë se si mund të realizohet ndryshim në këtë parim. Pra, për ta bërë më të trajtohet. Mos kemi përfaqësuar mundësia, pra të trajtohet mundësia që administrata zgjedhore mos të ndërtohet si e tillë me përfaqësues të partive politike, por të ndërtohet sipas parimeve, sipas se si ndërtohet administrata publike. Natyrisht, rekomandojnë ndërkombëtarët jo ndofta në mënyrë kaq eksplicite sa që po e artikulojmë këtë gjë, që të trajtohen të gjithë mundësitë ligjore të cilat do ta bëjnë realisht të pavarur administratën zgjedhore, realisht të mundshme administrimin e procesit zgjedhor pa interferuar në të interesi politik ose forcat politike, por këmbgulin që të fillohet nga ky proces, të shikohen se cilat janë hapësirat e mundshme dhe cilat janë zgjidhjet që vërtet mund të pranohen nga forcat politike sot, si ndofta edhe vetëm filles e një procesi i cili nga dalë hap pas hapi do të shpjeri në ndërtimin e të gjithë piramidës administratës zgjedhore si pas parimit në të cilin ndërtohet administrata publike dhe jo si pas parimit të balancimit dhe përfaqësimit politik. Mekanizma, rrugëzgjidhjet, janë nga më të ndryshmet. Nuk janë për atë që vërtet dhe asë nuk pres që të ndodhi që në kuadrët të kësaj reforme zgjedhore të radhës, forcat politike të heqin dorë totalisht nga e drejta që ato deri sot i kanë njohur vetes për të qenë pjesëtare në procesin e administrimit nëpërmjet të dërguave të tyre. Duket si utopike faktikisht, sepse por ama, jam shpresë plot se mundet dhe duhet po ashtu të fillohet nga procesi i cili synon të realizojë në fund të fundit një administratë të tillë. Si për shembull, nuk ka asnjë vështirësi për mendimin tim. Dhe s'ka pse të jetë objekt që të kërkoj shumë energji për të realizuar si e tillë, që grupet e numërimit të mos jenë të ndërtuar mbi bazën e parimit të përfaqësimit politik dhe bile mbi bazën e parimit bipartizan. Janë dy forcat kryesore, dy krahat kryesore të politikës që kanë të drejtën të çojnë njerëz në numërim. Kur numërimi shumë mirë mund të realizohet me njerëz që mos kanë fare lidhje me politikën. Ndërkohë, të gjithë garuesit, pra përfaqësuesit e partive politike, të janë vëzhgues të procesit. Nuk ka arsye pse
të mos të trajtohet dhe të gjendet zgjidhje në nivelin e komisionit të qendrës së votimit. Tashmë në shumë vende të botës aplikohen skema të tilla ku komisioni qendrës së votimit ket vetëm 3 veta. Jo më shumë se sa, kaq. Dhe gjithë forcat politike të jenë prezente atje nëpërmjet bashkuesve të tyre. Pa marr pjesë në votim. Në paqen, paqen pjesë e komisionerëve. Natyrisht, së pari duhet të ekzistojë vullneti për të realizuar diçka të tillë. Kërkohet një gjë jo e vogël, natyrisht. Historia ka treguar se mungon ky vullnet. Jemi në kushtet kur, që po qëse do t'i referohemi kodit të praktikave të mira në çështjet zgjedhore të Komisionit të Venecias, në të rekomandohet që administrata zgjedhore në vendet me përvoja të pakta të paformuara në proceset e zhvillimit demokracisë të tyre, në vendet që janë në rrugën e ndërtimit të institucioneve dhe kulturës demokratike, proceset zgjedhore të administrohen nga trupa zgjedhore me përfaqësim politik. Si e kuptojmë? Kështu është shkruar. Ashtu sikurse, përveç kësaj, është po në këtë dokument të Komisionit të Venecias, ku thuhet se krahasaja duhet hap pas hapi të punohet për të realizuar ndërtimin e administratës zgjedhore, jo mbi bazën e përfaqësimit dhe apolitike. Pra apolitike, duke i njohur të drejtën forcave politike për të patur vëzhgues në të gjithë fazat e procesit zgjedhor dhe në të gjithë nivelet e administratës zgjedhore që e administron këtë proces zgjedhor. Kjo ka qenë dhe arsyeja pse, po që se do t'i referohemi rekomandimeve të vëzhguesve të ndërkombëtar të OSBE-u lidhur me këtë çështje, do të shohim që shpesh dhe ata rekomandojnë në një proces zgjedhor diçka që e ka thënë ndryshe në rekomandimet e mëparshme për proceset e mëparshme zgjedhore. Kështu për shembull, janë rekomandimet të këtij grupi vëzhguesish, të cilët kanë kërkuar që komisionet zgjedhore të kenë përfaqësim sa më të madh politik. Dhe ne arritëm që të kemi komisione deri me 13 anëtar në komisionet e qendrave të votimit ose në komisionet zonale. Jan po këta, të cilët duke i referuar po të njëjtave, ë? Rekomandimi që jepen nga ndërkombëtarët nga Venecia që të trajtohet kjo mundësi e dytë kur prezenca e forcave politike në administrimin e procesit zgjedhor të jetë në nivelin e vëzhguesit. Pra, procesi duhet parë jo i shkëputur dhe më vete, por në dialektikën e zhvillimit të tij dhe propozimet që bëhen, rekomandimet që bëhen për ndryshimet në mënyrën se si duhet ndërtohet administrata zgjedhore, për mendimin tim jepen nga ndërkombëtarët gjithmonë duke patur parasysh zhvillimet e realizuara në kohë dhe në hapësirë. Me që duket, në rekomandimin e formuluar në raportin e fundit të vëzhguesve ndërkombëtar, vlerësohet prej tyre se janë pjekur kushtet kur dhe në vendin ton mund të filloj procesi i depolitizimit, le ta quajmë, të administratës zgjedhore për të bërë të mundur që niveli i panshmërisë politike në vendimarrjen e tyre të jetë sa më i lartë dhe i prekshëm atë gjithë për të rritur në këtë mënyrë kredibilitetin edhe të produktit që realizohet si rezultat i këtij administrimi. Çështje tjetër që unë mendoj se në këtë kuadër un kam pasur përfaqësues të partive politike kryesisht të vogla që e kanë jetësore reformën zgjedhore, ku shumë prej tyre vënë theksin tek votimi elektronik. A i shmang këto gjëra po të bëhet votimi elektronik këtu në vendin tonë? Atëherë, ndikimin politik për shembull është një çështje që për mendimin tim ja vlen që të trajtohet, ja vlen që të diskutohet për të kërkuar mundësi zgjidhjeje të cilat do të
realizojnë në mënyrë më të mirë të mundshme, referuar kapaciteteve që ne kemi, kulturës që ne kemi, sjelljes që ne kemi realizuar deri sot dhe pritet që të realizojmë dhe në procesin zgjedhor, të përdorimit pra të teknologjisë informacionit në shërbim të procesit zgjedhor. Ne jemi të dështuar në përpjekjen e parë që kemi bërë. Dua të kthej në kujtesën e shikuesve tuaj faktin se në zgjedhjet e 2005-s, 2013-s, kishte dy procese pilote, dy programe projekte pilote, njëri për votimin ose identifikimin e zgjedhësve nëpërmjet kartës identitet, pra identifikimi elektronik të zgjedhësve që paraqiteshin në qendrën e votimit dhe i do të realizohej në qarkun e Tiranës dhe numërimi elektronik në qarkun e Fier në fjerë, skanimit të votës. Të dyja dështuan me sukses të plot. Dështuan me sukses të plot. Dështuan, për mendimin tim, jo pse, teknologjia e informacionit në e përdorur tek ne dhe nga ne, është e tillë që ne nuk kemi kapacitetet të nevojshme për të marrë atë që na jep kjo teknologji. Jo, për mendimin tim, dështuan sepse mungoi vullneti. E përpasoj nuk mund të përdorim si argument faktin që ka ndodhur kështu, ndaj s'kemi pse të kërkojmë hapësira dhe mundësi për të përdorur teknologjinë e informacionit në proceset zgjedhore në vendin tonë. Në qoftë të se ne e përdorim teknologjinë e informacionit, natyrisht i heqim ose i zvoglojmë shumë mundësit për të ndërhyrë ose keq ndërhyrë për abuzime, manipulime, në thënë, procesin zgjedhor, procesin në numërimit. Në procesin zgjedhor, jo vetëm në numërim, por në të gjithë procesin. Sepse, në qoftë se ne do kërkojmë dhe do të mund të realizojmë votimin në përmjet 7 skrin të zgjedhjeve, pra jo votimin me fletë votimi. Klasik, dhe më thënë, si shbohet. Në rrisot. Që do të thotë që edhe zgjedhësi do të identifikohet si i tillë nëpërmjet gjurmëve të gishtave. Nëpërmjet gjurmëve të gishtave, pra duke përdorur teknologjinë e informacionit, mundësitë që jep kjo teknologji, mundësitë për keq përdorim, ngushtohen jashtëzakonisht shumë. Të tilla si nuk mund të votojë një zgjedhës. Shumë bllokimin e kartave siç ndodh dhe ndodh. Nuk mund të votojë një zgjedhës apo jo, nuk mund të votojë një zgjedhës në emër të një zgjedhësi tjetër e kështu me radhë. Në qoftë të se, ne përdorim këtë mundësi që jep teknologjia, po ashtu dhe rezultatin mund të nxjerrim në kohë reale. Është që këtu dhe ne duhen javë për të dhënë gjë që do të thotë që pothuajse e nxorojmë mundësinë për të ndërhyrë në vlerësim dhe në numrimin e votave, siç zakonisht ne jemi ndeshur në proceset e mbarshme zgjedhore, të cilët kanë zgjatur dhe zgjatur e së zgjatur, vetëm për faktin që çdo vot duhet parë nga të tërë dhe pastaj duhet shkruar për kë ishte votuar dhe shkruaj për atë që donte që ai e shkruante. Bllokime pa shpjegim gjatë domethënë procesit numërimi. Se partitë vogla kanë kërkuar dhe kërkojnë dhe shohin shpëtimin, le ta thuajmë, më thonë sa të votave të tyre dhe numërimin e votave për llogaritë të partisë politike për të cilën e ka hedhur zgjedhjen, duke përdorur teknologjinë e informacionit. Teknologjisë së informacionit. E kombinuar atëherë. A ka kosto? Teknologjia e informacionit nga njëra ka, në njëri ka, me mundësit dhe ndryshime që duhet bërë në parimin e ndërtimit të administratës zgjedhore të kombinuar, këto të dyja së bashku, them se do të sjellin një produkt shumë kredibël, shumë të besueshëm për atë çka ne presim që të realizojë një proces zgjedhor. Lidhur me të pyetje për koston e saj, unë do thoshja se nuk është kosto e papërballueshme, do të them, për ta shikoj me për ta zbatuar në vendin tonë. Me këto zhvillime që ka teknologjia e informacionit sot,
Mendoj se çka neve do të investojmë për të realizuar këtë lloj teknologjie në shërbim të procesit zgjedhor me atë çka fitojmë, ja vlen shpenzimin në aspektin financiar. Mbi të gjitha, në qoftë se do të mund të realizohet një gjë e tillë, neve do të kemi një proces zgjedhor i cili do të realizojë një produkt të gjithë pranuar, real. Do të realizojë një produkt legjitim, pra do të realizojë si dhe në fund të tija një situatë të përgjithshme politike në vendin tonë, e cila do të jetë shumë e mirë dhe shumë më prodhimtare për mirë qeverisjen e vendit. Gjithë do të thotë që feedbacku që merret nga shpenzimi i bërë është shumë i madh. Pritet që të jetë goxha më i madh se sa vetë shpenzimi. Ne nuk kemi nevojë vetëm që të bëjmë një proces zgjedhor dhe të themi që fitoi filani dhe humbi tjetri, por kemi nevojë që të bëjmë proces zgjedhor që humsi të urojë fitusin, që institucionet që dalin nga procesi zgjedhor të jenë kredibël, që institucionet që dalin nga procesi zgjedhor të pasqyrojnë në mënyrën më të mirë të mundshme vullnetin e zgjedhjes shqiptar. Dhe të tillë institucione pas kësaj, shumë mirë, do të kenë shumë kanë shumë më tepër mundësi për të më mirë qeverisur të gjithë vendin. Duket si realiteti i largët në kontekstin politik shqiptar. Sepse mungon vullneti, sa e thatë ju domethënë, nuk sepse proceset zgjedhore tek ne deri sot janë zhvilluar gjithmonë në klimën e mosbesimit municipal. Dhe po t'i referohemi gjithçka që ka është bërë në përgatitjen e proceset zgjedhore, dhe këtu kanë parasysh të gjithë proceset e reformave që kanë patur si produkt ndryshime në kodin zgjedhor, janë zhvilluar gjithmonë në sfondin e kësaj atmosfere, pra, kodin e mos besimit të madhë municipale. Kjo ka qenë arsyeja pse në të gjitha zgjidhjet legjislative të dhëna, ata që kanë patur të drejtën për të realizuar, dhe këtu kanë parasysh dy partitë mëdha, në të shumtën e herëve, vëmendja atyre ka qenë jo për të gjetur një zgjidhje e cila si e tillë do të shërbente për një produkt shumë të arrir në procesin zgjedhor, por një zgjidhje e cila do të krijonte mundësi shumë të mira për të kontrolluar kundërshtarin, për të qenë ato përfituese sa më të mëdha nga kjo zgjidhje. Kjo ka bërë që proceset legjislative kanë qenë procese bipartizane dhe me produkte bipartizane. Natyrisht, në qoftë se ne themi që në këtë proces reformues të radhës nuk ka për të ndodhur kështu, është një pohim vërtet që nuk është pak larg asaj çka vërtet ne kemi. Pse? Janë po të njëjtat forca politike, është po kjo klasë politike, nuk kaloi Ylberin. Por në qoftë se do t'i referohemi dinamikës së ndryshimeve dhe të sjelljes së forcave politike përballë detyrimit për përgatitjen e proceseve zgjedhore, pa legjislacionin, ndryshimet që ka pasur ky legjislacion në vite që nga miratimi i kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, s'kemi se mos a themi me gojën plot që nga njëri në tjetrin produktet kanë qenë më të mira, ndaj s'kemi pse mos presim që edhe kësaj radhe ne të kemi një produkt më të arrir në kuptimin e mundësive që ai do të krijojë për të realizuar procese zgjedhore në standardet e gjithë pranuara. Dakor, u di komentoj, po a mos duhet ndryshojë në thel? Mos kemi nevojë për një sistem tjetër zgjedhor? Shumë nuk jam për ta diskutuar. Kote fund janë diskutuar edhe sistemi prim. Nuk e di se sa vend në këtë nivel. Në terrenin ton. Të kërkosh që të ndryshosh sistemin, i cili është vetëm në dy zgjedhje politike është përdorur si e tillë, 2013 dhe 2013, po dhe to që do bëhen tash në 2017, në qoftë se të ndryshosh sistemin, do të thotë që ta futësh procesin legjislativ në një kulli e cila
zorë se mund të sjellë produkte, si ato që mund të ne të synojmë. Ne dhe ndryshuam sistemin nga proporcional me korektimin majoritar që kishim, në proporcional e rajonal. Arsyetuam, dham argumenta nga më të ndryshmet dhe e realizuam të ndryshim. Morë modele nga jashtë, do më thonë... Absolutisht po, ishe një proces i tërë, legislativi i zhvilluar si i tërë, që na çoi në këtë ndryshim të kushtetutës. Sot kemi sistem proporcional e rajonal. Zbatimin i këti sistemi, i cilë që realizuar në përmjet kodit zjedor. Në kodin zjedor është parashikuar që vëndit të ndajat në 12 njësi zjedore, koresponduset të 12 qarqeve të Shqipëris, ka bërë që një pjesë e mirë e votave të shqiptarve, votat e hedhura për partitë e vogla, veçanërisht për partitë e vogla, nuk kanë arritur të konvertohen në vende në kuvendin e Shqipërisë, në mandate në kuvendin e Shqipërisë. Kjo është qëllimi i gjithë profesorëve të partive të vogla. Për mua, përveç se kjo gjë duhet të konsideruar sepse shqetësimi i partive të vogla, duhet të konsideruar sepse si i tillë ky është shqetësimi i elektoratit shqiptar. Mbetet një pjesë e madhe, e papërfaqësuar, diku te 20-25% më shumë e elektorati shqiptar që nuk përfaqësohet në organin, në kuvendin e Shqipërisë. Që të mund të realizosh përfaqësimin edhe të këtyre vullneteve në strukturën politike të kuvendit të Shqipërisë, kjo nuk do të thotë se këtë e realizon duke ndryshuar sistemin. Ky sistem që është, sistemi profesional e rajonal, mundet që të sjelli të njëjtin produkt në qoftë se neve ndërtojmë rregullat të tilla në kodin zgjedhor, të cilat do ta mundsonin këtë gjë. Si për shembull, është e mundshme që pa ndryshuar sistemin në kushtetut, të vendoset një listë proporcionale, një listë kandidatësh në nivel republike. Listë korrektuese kombëtare, le ta quajmë. Që do të thotë Republika e Shqipërisë të ndahet jo në 12 njësi zgjedhore, por në 13 njësi zgjedhore, ku njësia 13 është vetë e gjithë republika. Që pa ndryshuar, kjo është një mundësi. Mundësit të tjera janë ato që lidhen me rregullin ose formulat sipas të cilës realizohet për llogaritja e mandateve që fitojnë koalicionet dhe partitë brenda koalicioneve. Ne dimë që përdorim për ndarjen e parë formulën Hond dhe për ndarjen e dytë formulën Santigu me hersat përkatëse e përcaktuar në kodin zgjedhor. Vetëm duke ndryshuar hersat mundet të gjenden zgjidhje të tilla, të cilat të bëjnë të mundur konvertimin e votave të partive të vogla në vende në Parlamentin e Shqipërisë. Pa harruar edhe problemin e madh listat hapura, listat mbyllura. Është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Është shqetësimi i tyre domethënë. Lista hapura dhe të mbyllura nuk ka të bëjë fare me sistemin. Është tjetër, ka të bëjë me parimin e përfaqësimit dhe e marrëdhënieve midis zgjedhësve dhe të zgjedhurve në parim, plus një varg problemesh të tjera që janë të lidhura me faktin. Ne kanë sjellë në situatë që janë të lidhura me faktin që lista është dekriminalizimi apo gjë. Është mbyllur. Është produkti i kësaj domethënë. Për ta mbyllur atë çka ju kërkoni, kërkuat që të diskutojmë së bashku, që ka të bëjë me a duhet apo jo të rishikohet sistemi zgjedhor, mendimi tim është pra, sistemi mund të mbetet aty që është, por në përmjet kodit zgjedhor, kemi hapësira të mundshme për të realizuar zgjidhje të cilat të bëjnë që struktura politike e kuvendit të arshëm të jetë proporcionalisht më afër, një pasqyrë më e mirë e strukturës së vullneteve politike të shqiptarëve të hedhura në kutitë e votimit.
gjë që do të zgjidhet pra, edhe atë kërkesë që kanë partitë e vogla. Por jo vetëm këtë, jo vetëm partitë e vogla, por edhe gjitha ajo grumbull votash të partive të mëdhaja, të cilat nuk arrin të konvertohen në vendin në parlament, në mandatin në parlament, vetëm si rezultat i formulave që përdoren për përllogaritjen e mandateve që i takojnë një grupimi të dhënë, një koalicion të dhënë, ose një subjekti politik të caktuar, antare një koalicion të caktuar. Sa i përket çështjes që lidhet me mënyrën se si do të votoj shqiptarin në votat me list të mbyllur apo list të hapur. Mos të harrojmë se kote fundit lideri i opozitës Basha dhe Meta janë artikuluar për listat hapura. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim e ka artikuluar këtë kërkesë kohë për para. Partia Demokratike ishë bashkëngjitur kësaj kërkese tashmë. Për mendimin tim, përdorimi ose votimi me listat hapura është një mundësi shumë më e madhe për zgjedhësit shqiptar, për kontaktet të tija dhe për shprehje, si thua, të vullnetit të tij për atë që ka ai do që ta përfaqësoj. Një dhe e dyta, largohemi në këtë mënyrë nga procesi që unë do ta quaj i emërimit të deputetëve dhe jo i zgjedhjes së tyre. Lista e mbyllur, një emërim. Lista e mbyllur praktikisht është proces e emërimi i cili varet nga fillimi deri në fund prej liderit të partisë politike. Natyrisht edhe lista e hapur ka brenda saj vullnetin e liderit, sepse në fund fundit ajo list hartohet nga partia politike, por ama zgjedhësi testohet, provohet ka mundësi që mi gjithë të gjithë fëtyre të zgjedhi. Pra, kjo e bën edhe garën midis forcave politike shumë efektive, kjo e bën edhe interesin, edhe interesin e zgjedhësit shumë të madhë se sa interesi në nivelin e një militanti që voton për subjektin zgjedhor dhe vetëm kaq. Pra, kjo e bën që dhe produkti përfundimtar të jetë më i mirë se sa ai i cili realizohet nëpërmjet deputetëve të emëruar, produkt të cilin e kemi gja në kuvendin e sotëm. Dhe kemi edhe procesin e dekriminalizimit. Do të pastrojmë parlamentin nga rekordet kriminale. Ky është një problem tjetër që do duhet të trajtohet në kuadrë të reformës zgjedhore të radhës. Sepse, kodi zgjedhor mund të përdoret me shumë efektivitet si një instrument ligjor i cili do të përjashtoj mundësin për të kandiduar, pra për të hyrë në garën zgjedhore, të njerëzve me rekorde, këtë që me rekorde kriminale, për njerëz me një të kaluar problematike. Tashmë, ne kemi një ligj, e dim, që është ligji për dekriminalizimin, i cili vepron si i tillë më vete, por, unë do thoshja se, është e nevojshme që ka kërkon ky ligj, duke i referuar procesit pra zgjedhjeve, të pasqyrohet të gjitha kërkesat e tij në dispozita përkatëse në kodin zgjedhor, mirë të shprehura dhe lehtësisht të realizueshme, si të tilla, lehtësisht të realizueshme, pra që do të thotë që organi i cili do të ketë të drejtën për të regjistruar kandidatët, komisioni qendror i zgjedhjeve në qoftëse, ta verifikoj. Ta ketë realisht të mundshme dhe lehtësisht
të verifikueshme se cilën nga deklaratat që mund të bëhen se të shkuarën të secilit prej kandidatëve që subjektet politike mund të përfshin në listën e tyre, duke patur në këtë mënyrë të gjithë instrumentin e nevojshëm, jo vetëm a priori, por edhe posteriori, do thosha unë, për të realizuar kërkesat në përmjet kodit zgjedhor, kërkesat të ligjit për dekriminalizimin. Është çështje e cila dhe një mundësi që ka klasa jonë politike sot, e cila duhet trajtuar me seriozitet dhe i duhet dhënë një zgjidhje e cila të realizoj në fund fundit, në përmjet, gjithmonë në përmjet në shqime në kodit zgjedhor, të realizoj në fund fundit një procedur legislative të tilë që të bëjt të pa mundur futjen në gara elektorale të personave problematik. Zikumi, dakord, gjithë të ndryshime në kodin zgjedhor, po a jemi në kodin e dur, kemi hyrë në vitin zgjedhor? Kjo është pjesë t'i kthejmë edhe njerë bisedës nga filimi. A kemi kodin nevojshme për t'a bërë? Koha, gjertashti, është shpërdoruar. Të mos harojmë se... Pa përja shtuaj që mund të kemi edhe zgjedhjet para kohë? Janë... Zgjedhjet, po t'jetë fjale për zgjedhjet para kohëshme, atëre... Nuk kemi kohë. Absolutisht është varet se kur, po në qofë se do t'jenë zgjedhjet të cilat realizohen ashtu si që është parashikuar në Kushtetutën e Shqipërisë, kur bëhet një emocion, votë besimi nuk realizohet dhe presidenti pasaj shpallë zgjedhjet, nuk ka kohë praktike. Varet se kur bëhet kjo emocion dhe në qofë se çfarë rezultatet këtë kurse, ne po flasim për një proces legislativ, pra për një reformë zgjedhore, e cila duhet bërë në përgatitjet e zgjedhjeve që do të bëjë në kohë normale të tyre, në qershor. Në qershor në ardhshëm, të vitin 2017. Pra shiko se sa afër, në qershor, pak muaj kanë mbetur, referuar kërkesave të kodit të praktikave të mira në çështje zgjedhore, në legjislacion zgjedhor nuk duhet të ndërhyjë, thuhet, një vit përpara ditës së zgjedhjeve, duhet bërë shumë kujdes dhe koha maksimale që lejohet për të ndërhyrë në çështjet e caktuara, sidomos ato që kanë të bëjnë me parimet themelore që parashikon, sipas të cilat parashikohet në kodin zgjedhor për konvertimin e votave në mandate, jo më shpejt, jo se sa 6 muaj, jo më vonë se 6 muaj nga dita e zgjedhjeve, unë do thosha që koha po ecën shumë shpejt. Koha po ecën shumë shpejt. Me fillimin e punimeve të kuvendit, në shtator, do të duhet që Komisioni ad hoc për reformën zgjedhore të rifiloj nga puna, por duke qenë se ky proces kërkohet të bëhet si një proces realisht gjithë përfshirës, dhe jo vetëm i deklaruar si gjithë përfshirës, që do të thotë realisht si një proces në cilën të merren në konsiderat kontributet e të gjithë atyre që mund të japin të tilla, shoqëria civile, organizatat ndryshme të shoqërisë civile, ekspert e kështu me radhë, kërkon që e gjitha kjo kërkon kohën e vetë për të realizuar si e tillë. Ajo që unë do thoshja, ja vlen ta theksojmë së bashku. Ka të bëjë dhe me faktin se... Do hirë ndërkomtarve për ta quar dhe në fund? Ka të bëjë me faktin se... Ashtu si reforma në drejtësi? Shoqëria shqiptare. Tashmë, ka rritur në një nivel të tilë pjekurie që të kuptoj se, vetëm të kuptoj, por edhe pastaj të zhvilloj energjit të saja, se gjithçka që ka duhet të bëhet si detyrë e të mandatuarve, nuk mund të mi realizohet në qofë se do t'i lidhet nga fillimi deri në fund vetëm atyre. Pra, duhet dhe pjesa tjetër e shoqërisë të angazhohet, të mirë angazhohet, të grumbullojë energjitë dhe të vërë këto në funksion të realizimit të
reformës zgjedhore të radhës. Edhe këtu kanë parasysh... Shoqëria civile. Edhe një shoqëria civile. Midis tyre mund t'i përmend për shumë. Iniciativën e marrë nga një grup organizatash të shoqërisë civile, të cilat së bashku janë duke punësu, duke bashkëpunuar në kuadrë të asaj që është emërtuar, dhe tashmë njifet si dhoma e situatës zgjedhore. Dhoma e situatës zgjedhore është konceptuar si një platformë gjithë përfshirëse. E kishim prezente në zgjedhjet e kaluara fetikisht po, konceptri. Pra, është një platformë gjithë përfshirëse në të cilën thritet të bëhen bashkë aktorë të ndryshëm të shoqërisë civile për të bashkëpunuar dhe dhënë kontribute në funksion të realizimit të ndryshimeve në kodin zgjedhor për të realizuar jo vetëm çka kërkohet nga rekomandimet e dhëna prej ndërkombëtarëve dhe rekomandimeve të dhëna nga vëzhguesit vendor, por edhe më shumë se sa kaq. Që do të thotë një bashkim organizatas që nuk punojnë vetëm brënda vetës tyre dhe me njëri tjetrin, por synojnë, përpiqen, kërkojnë të bashkërëndojnë punët e tyre me të gjithë aktorët e tjerë të interesuar dhe të angazhuar në këtë proces legislativ. Dhe këtu kanë parasysh bashkëpunimin, shkëmbimin e ideje, mendimeve të projekt propozimin që të mund bëjnë me forcat politike jashtë parlamentit, që janë një numër i madh, diku te 20 e ca parti politike që janë bërë së bashku tashmë dhe ka pasur disa trojeza që janë mbledhur vazhdimisht dhe trajtojnë, kërkojnë që ty dëgjohet zëri në kuadrë të kësaj reforme zgjedhore, ashtu sikurse me aktorët që janë direkt angazhuar dhe ngarkuar me këtë detyrë, antarët e komisionit ad hoc për reformën zgjedhore, partitë politike parlamentare, po jo vetëm me këto, por edhe me përfaqësues ose pjesë të administratës zgjedhore. Dhe kam parasysh faktin që tashmë antar pjesëmarrë në këtë platformë në dhomën zgjedhore kanë realizuar kontaktet dhe janë duke u angazhuar në bashkëpunime me komisionin qendror të zgjedhjeve. Pra kemi një produkt. Po, me komisionin qendror të zgjedhjeve, me situatën zgjedhore. Me komisione ose antar të komisioneve zonale dhe kështu me radhë. Antar të kësaj platforme, antar aktiv të sotëm të kësaj platforme, të cilët kanë dakord së bashku për të dhënë kontributin e tyre në kuadrë të reformës zgjedhore të radhës, kanë ndarë problemet me cilat do të merë se cili për e tyre, me synimin që çdo njeri të prodhoj një puzzle, të gjithë së bashku të prodhojnë kuadrin e nevojshëm. Janë në punë, aktualisht. Ka një deadline? Absolutisht po, e kam bërë me dije që shtator, në fillim e shtator, kur komisioni ad hoc për reformën zgjedhore do të rifilojnë nga puna, ato të fillojnë të paraqesin projekt propozimit të tyre, draftet për projekt propozimit për çështje dhe problematika të ndryshme që duhet të trajtohen, duke propozuar dhe si pas optikës së tyre duhet të trajtohen në kuadrë të amendimit të kodit zgjedhore. Në vëmendje të këtij grupimi janë trajtimi i çështjeve që kanë të bëjnë, përveç këtyre që ne sapo tham, edhe çështjeve që kanë të bëjnë me financimin e partive politike në një sistem tjetër fajdikisht i partive të vogla që e dëgjoj shpesh. Në funksion të realizimit të fushatave zgjedhore. Synohet që të bëhen propozime për rregullime të mundshme të kuadrit ligjor ekzistues, të cilat të bëjnë të mundur ngushtimin sa më të madh të hapësirave për përdorimin e parave
të pista në procesin zgjedhor, të bëjnë të mundur një transparencë sa më të madhe të burimeve të financimit, të bëjnë të mundur ndërtimin e kushteve ligjore të cilat të detyrojnë subjektet politike për të qenë sa më transparente në kohë reale për financimet që ato përfitojnë veçanërisht nga subjektet private në funksion të punëve që ato bëjnë ose do të bëjnë për fushatën zgjedhore. Atë pasmi një grup që u merr konkretisht të ndërtojnë rregullat të cilat do t'i krijojnë mundësira më të mëdha reale institucionet që ligji aktual njeh Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të bërë monitorimin, auditimin dhe transparencën e parave të përdorur buxhetet të përdorura nga subjektet politike. Duke i dhënë mundësi këtij institucioni që jo të bëjë në fund fare radiografinë e asaj çka ka ndodhur, por ta ndjeki në kohë reale gjithçka që ka ndodhur me financimin e partive politike që në momentin kur Presidenti i Republikës dekreton ditën e zgjedhjeve. Dhe jo ashtu siç në kodin zgjedhor është e parashikuar që detyrimi për të bërë transparent, për të bërë medije mbështetje financiare nga subjekte private të forcave politike, të partive të ndryshme politike të lindi pas fillon pasi fillon fushata zgjedhore. Shpresoj të kemi prezente në këtë studio që përshtrojnë këto nismën që kanë marrë. Nuk ka pse të mos vinë dhe është pjesë e punëve dhe mundësi që kolegët, organizatat partnere në dhomën e situatës zgjedhore kanë të parashikuara për të bërë, sepse nuk mjafton vetëm të bësh ato që ka mendonë, por edhe ta gjushtosh atë që mendon, duke u bërë medije opinionit të gjërë, dhe duke marrë feedback pasaj, prej këti opinionit se si mund të bëhet më mirë gjëja. Pra, ajo çka unë pres që të realizohet me fillimin e punimit në kuvendin e Shqipërisë, nuk është vetëm rifillimi punës në komision, por paralelisht edhe edhe realizimi i prurjeve nga aktorë të ndryshëm të shoqërisë civile të draft propozimeve për atër se çfarë dhe si mund të ndryshohen dispozita të ndryshme të kodit zgjedhor në funksion të realizimit të një produkti më të arritur. Ne jemi të angazhuar, dhe unë do thosha ky është po ashtu një ndër problemet që duhet jetë objekt i trajtimit në kuadër të reformës zgjedhore për të gjetur rrugët më të mira të cilët do të bëjnë të mundshme realisht pjesëmarrjen në procesin zgjedhor të emigrantëve në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Një handikap në e drejta për të votuar i njihet të gjithë shtetasve shqiptar dhe nuk e gëzojnë të drejtë vetëm ata të cilët me një vendim gjyqësor të formës së prerë deklarohen si të paaftë për ta realizuar këtë. Por përjashtohen emigrantët. Ndërkohë, kodi zgjedhor ka vendosur mënyrë të tillë të votuarit për emigrantët që realisht jo u vështirëson një zakonisht shumë ose e bën të pamundur gëzimin e kësaj të drejtë politike bazë që ata kanë si shtetas të Republikës së Shqipërisë, kërkon që shtetasi të paraqitet jetë prezant vetë në qendrën e votimit, në të cilën ndodhet lista votimit ku ai është i regjistruar. Në të kundërshtën, pamundur në shumicën e rasteve, domethënë. Kjo ka bërë që një numër jashtëzakonisht i madh i shtetasve shqiptar me të drejtë vote, shtetasve shqiptar
që janë të regjistruar në listën e zgjedhësve, është shifër realisht e lartë kjo. Absolutisht, diku informacion. Diku vlerësohet diku tek rreth 50-50% e zgjedhësve shqiptar të regjistruar në listën e zgjedhësve, të cilët janë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe nuk votojnë dot. Dhe këtu bëjmë pjesë emigrantët, bëjmë pjesë punonjësit tanë nëpër ambasada, në misione të ndryshme. Shtetasit shqiptar që të cilët janë nëpër misione ku Republika e Shqipërisë ka detyrime të jetë pjesëmarrëse në të si rezultat i faktit që është antare e organizatës ndërkombëtare NATO e kështu me radhë. E gjitha shtetas, për të gjitha shtetas. Nuk është si për vogël. Kjo që mund të çojë në ndryshim total të shumë e madhe, është pothuajse e njëjtë si shifër me shtetasit që janë në Republikën e Shqipërisë. Pothuajse e njëjtë. Pra, t'ju mohohet, praktikisht t'ju mohohet, e drejta për të votuar, sepse ne nuk kemi ndërtuar një sistem të tillë të mënyrës të votuarit për shtetasit që ndodhen jashtë kufive të vendit, e cila ta bëjë të mundshme realisht votimin e tyre. Dhoma zgjedhore, ka një platformë konkrete lidhje me këtë? Është një ndër çështjet që ne jemi duke e trajtuar për t'i dhënë zgjidhje. Konkretisht, referuar për kuriozitet, referuar praktikave botërore. Dhe në qoftë se do t'i shohim këto praktika, shumë le të konstatohet fakti që votimin e emigrantëve, pa qenë nevojshme që të vinë në vendin e tyre, e zbatojnë vende të cilat kanë diferenca të mëdha nga njëra tjetri, qoftë për nga niveli i zhvillimit ekonomik të tyre, qoftë për nga niveli i zhvillimit demokratik dhe kështu me radhë. Natyrisht, për të marrë vendimin, një vendim të tillë duhet të bërë kujdesje, sepse nuk është një proces i lehtë dhe i thjeshtë. E para, duhet që klasa politike të bjerë dakord në parim për t'ia krijuar mundësin emigrantit për të votuar pa ardhur në Shqipëri, me zhduket të paktën nga deklaratat e liderve kryesor politik tek ne sot. Në përgjithësi artikulohet dakordësia për ta mundësuar të lloj votimi, pra në Shqipëri është në një farë mënyrë kjo lloj dakordësie, dhe pas kësaj është shumë e rëndësishme që të shikohet se si mund të realizohet konkretisht. Kush duhet menaxhoj votën e këtyre? Pra si mund të realizohet konkretisht votimi? Për shembull, për emigrantët tonë në Greqi, ka disa mënyra si mund të votojnë emigrantët ose shtetësat që ndodhen jashtë. Paqen e nevojshme të vinë këtu, domethënë. Paqen e nevojshme. E para, është votimi duke përdorur internetin. Online, po. Votimi me post, votimi me prokur, dhe votimi në qendra votimi që mund të ngrihen në përfaqësi diplomatike, ose qendra votimi që mund të ngrihen në territorin e vendit ku shtetasit ndodhen. Ambasadat, do të thonë, duhet të administrojnë këtë proces. Të gjitha këto që unë thash, janë të përdorshme në vëndet të ndryshme, në kohë të ndryshme. Dhe se cila prej këtyre ka të mirat, ka edhe dobësit e veta. Ndo shto kjo me prokur, po sashme është më... Nuk po i hymë analizës gjitha këtyre, shumë shpejt mund të them, me të votohet në qendra votimi që mund të ngrihen në përfaqësit tona diplomatike, ose në qendra votimi që mund të ngrihen në shtete, atje ku ka përqendrime të mëdha të shtetasve, do të thotë të realizosh një proces zgjedhor i cili shumë mirë mund të jetë i atakueshëm nga humsi. Me mundësira të mëdha, veçanërisht në situata si kjo që ne sipas cila ne zhvillojmë procese zgjedhore, në situata të tilla kur mund të thuhet se u përdor nga ai që kishte mundësinë, pra nga majoranca e radhës. Pra ne nuk kemi qasje të tilla
për të realizuar dhe kapacitet të tila për të realizuar një proces zgjedhor të tillë, ashtu sikur se dhe kostoja nuk është e vogël. Votimi me prokurë. Tek ne votimi me prokurë realizohet. Realizohet vetëm për shteta si shqiptar të pa aftë për fizikisht të, për të cilët voton një, të shkuar tek qendra votimi, një zgjedhës tjetër. E kemi. Të votosh me prokur për zgjedhës që janë jashtë, kjo konsiderohet si problematike, konsiderohet si shumë lehtë e atakueshme e goditur si e tillë, sepse mund të keq përdoret prokura. Të votosh nëpërmjet internetit, online. Edhe kjo kërkon që duhet në radhë të parë të kesh besim të madh mbi teknologjinë. Është shumë atakueshme. Kur jemi në kushtet kur mundësit për të ndërhyr, hakerat bëjnë punën e tyre. Ajo që mbetet dhe që është më e mundshme për të realizuar edhe në kushtet e Shqipërisë, s'ka pse mos të realizohet si e tillë, është votimi me postë. Që të mund të realizohet votimi me postë, në radhë parë duhet të kemi një sistem postar, kredibël, të sigurt, të besueshëm. Apo e kemi? Të paktën deri me atë çka neve kemi, deri sot të realizuar në kapacitet dhe postës shqiptare, mund të themi që po, është e mundshme të bëhet një gjë e tillë. Votimi me postë kërkon nga ana tjetër që ne të dimë mirë se ku ndodhen shtetasit. Kështu që përpara se të mund të realizosh legjislacionin zgjedhor i cili do të japë mundësi shtetasve jashtë vendit për të votuar pa ardhur në Shqipëri, duhet të kesh në dorë mirë një adresar të gjithë këtyre shtetasve. Njëra nga zgjidhjet, dhe kjo do të ishte zgjidhja më e mirë. Por në kushtet ku nuk e ke dhe në procesin zgjedhor të ardhshëm ne nuk e kemi këtë gjë, ne sapo jemi duke diskutuar për një ligj i cili do të bëj regjistrimin e shtetasve që ndodhen jashtë Shqipërisë, adresarin e tyre. Ka rrugë të tjera se si mund të identifikohen zgjedhësit ose të vetë identifikohen zgjedhësit se ku ndodhen dhe për të realizuar pasaj korespondencën postale me ta. Për sa kohë që e drejta e shqiptarit që ndodhet jashtë Shqipërisë për të votuar është e tillë vetëm në qoftë se ai ndodhet në emri i tij ndodhet në listën e zgjedhësve. Dhe nga ana tjetër lista e zgjedhësve është një produkt informatik që ndodhet apo jo online, mund ta konsultoj kushto. Është online, pra mjafton që neve institucionet përkatëse, komisioni qendror i zgjedhjeve ose qeveria t'ju bëjmë me dije të gjithë shqiptarëve kudo që janë që lista e zgjedhësve është shpallur dhe të kërkoj dhe t'i ftoj ata që në qoftë se duan të votojnë, të mund të fillojnë të realizojnë atë që quhet korrespondencë nëpërmjet postës me institucionin përkatës që ligji do t'i japë detyrën për të administruar këtë mënyrë të votës ose këtë proces në votimin. Shumë e rëndësishme për mendimin tim, dhe kjo është ajo që ne jemi edhe duke diskutuar, është edhe fakti që ka të bëjë me atë se çfarë do të prodhojë vota e emigrantëve në kuptimin e asaj që sa dhe si kjo votë do të përfaqësohet në institucion për cilën bëhet zgjedhje, në kuvendin e Shqipërisë. Si do të konvertohen votat e emigrantëve në mandate? Ka forma të ndryshme edhe këtu. Dhe do t'i duhet ligjvënësit që në qoftë se do ta trajtoj çështjen dhe do kërkoj zgjidhje për votimin e emigrantëve pa ardhur në Shqipëri, ta shofi dhe të vendosi se si. Ka disa opsione.
mundet që, që zbatohen edhe në vendet e rajonit tonë, bile në vendet e rajonit, mund të hapim parantesë tu, në vendet e rajonit Ballkanit është vetëm Shqipëria që nuk e ka, ju ka kryuar këtë loj lehtësie emigrante për të shtetasve që ndodhen jashtë Shqipërisë për të votuar. Një ndër zgjidhje do të jetë, mund të jetë, votat për emigrantët të parashikohen një numër i caktuar mandatesh që do prodhohen si rezultati votës tyre. Që do të thotë që në kuvendin e Shqipërisë, nesër, do të ketë deputet të cilët janë zgjedhur vetëm me votat e shtetasve që ndodhen jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Se sa? Kjo është pjesë e diskutimit dhe e vendimarrjes sa atyre që do të marrin detyrën për të realizuar një gjitin pra e komisionit në kuvendin e Shqipërisë, sepse kjo lidhet direkt me ndikimin, efektin politik që sjell vota e emigrantit në Republikën e Shqipërisë. Nesër, në institucionet që do qeverisin Republikën, shtetin shqiptar. Një rrugë tjetër është, një mundësi tjetër është, vota e emigrantit të llogaritet dhe të konvertohet si e tillë në mandate për ato mandate deputetësh që janë të parashikuar në njësinë zgjedhore në të cilin ndodhet, në listën zgjedhore të cilës ndodhet emri i emigrantit. Pra, një emigrant që është nga Shkodra, pra, që e ka gjendjen civile të tij në Shkodër, që është ndodhet në listën e votuesve të qarkut të Shkodrës, vota e tij të numërohet për kandidatët që garojnë në qarkun e Shkodrës. Problemi që ja vlen dhe këtu të diskutohet është ai që ka të bëjë me faktin se çfarë peshe do të jepet, çfarë fuqie do të jepet votës së emigrantit, ballë për ballë votës së shtetasisë shqiptar që banon, është një çështje që ja vlen të diskutohet. Ja vlen të trajtohet dhe të jepet një zgjidhje. Për sa kohë që jemi në kushtet kur numri i votuesve jashtë territorit të Shqipërisë është i konsiderueshëm. Është i tillë që për nga produkti që mund të sjellë ai të përmbysi, të ndryshoj rezultatin që do të ishte në qoftë se kjo vot nuk do të merret në konsiderat. Gjë që do të thotë që mund të jemi në kushtet kur neve të ndërtojmë institucione qeverisës së nesër, në të cilët është shprehur shumë të për vullneti i shqiptarve që nuk banojnë në Shqipëri, se sa i shqiptarve që banojnë në Shqipëri. Duhet trajtuar dhe kjo gjë. Sa dhe si do të konvertohet vota e emigrantëve në mandate në kuvendin e Shqipërisë në rastin kur ai vota ti do të numërohet brenda njësisë zgjedhore në të cilën ai ka emri në listën e zgjedhësve. Ajo që është e rëndësishme për mua, së pari, është vendimarrja dhe vullneti politik i shprehur dhe i konkretizuar pastaja i forcave kryesore politike për të konsideruar dhe gjetur mundësitë që shqiptarët jashtë vendit të jenë pjesëtar aktiv në procesin zgjedhor. Kontribuojnë në këtë proces, domethënë. Në qoftë se nuk ka vullnet, gjitha kjo çka tham, apo zerohet. Dhe në qoftë se ka vullnet, zgjidhjet janë të mundshme. Midis atyre që mund të trajtohen nga Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore të Radhës, do të bëjmë pjesë dhe propozimet që do të vinë nga grupi i organizatave që po punojnë në kuadrë të dhomës së situatës zgjedhore. Shpresojmë që edhe grupi i parlament filloj punën sa më parë në shtator, do të thotë në zgjidhje gjithë këtyre problematikave që ju parashtruat në këtë mision. Besoj se po do të jetë kështu dhe po t'i kthehemi fillimit të bisedës tonë. Pra atë që ka u realizua. Në fakt, unë doja të rikthesh edhe njëherë si pyetje të fundit, me që më bën me shenjë dhe nga regjia që jemi minutët e fundit. Pra atë që ka u dhe si u realizua
sa përqind i parë, sa përqind e këtyre rekomandimeve që u dhatë, domethënë do realizohen zgjedhjet. Shikoj një pjesë, jo rekomandime, nuk mund t'i quajmë një pjesë çështjeve, një pjesë e këtyre çështjeve që më thash, po do të jenë. Unë nuk e diskutoj që do të jenë objekt i trajtimit në kuadrin e reformës zgjedhore, sepse një pjesë e mirë e këtyre çështjeve që sapo neve rështuam së bashku, janë të vjetura direkt me rekomandimet e përgjithësuese ndërkombëtare të OSBE-Odirit në raportin e fundit, por edhe në raportet e mbarësha. Gjë që janë pjesë e punës të deklaruar edhe nga komisionin parlamentar ato, që do të merret nga fillimi deri në fund, kryesisht paktën kështu kanë thënë, me atë çka rekomandojnë ndërkombëtarët për të ndryshuar. A ka çështje të tjera pastaj, të cilat natyrisht mund të mos realizohen si të tilla, sepse siç edhe në mënyrë të përsëritur unë kam thënë, kërkohet së pari vullneti politik për të realizuar ato. Me mungesën e vullnetit politik, gjithçkaja nuk vazhdohet më tej. Shohim që me vullneti politik është vetëm vullneti politik, mundësit për të gjetur zgjidhje janë. Dhe zgjidhjet do të jenë më të mira të mundshme, sa më shumë që të marrin pjesë aktorë të ndryshëm në gjetjen e tyre. Politika dhe jashtë politikës, parti parlamentare dhe parti jo parlamentare. Shpresojmë që vullneti të gjendet dhe kjo reformë të zbatohet sa më shpejt. Zotiku, mund të falenderoj që të kisha sot në emisionin Këmbëshërim. Ju falenderoj të ndërruar. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këmbëshërim për sot. Ishim me ish-kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Kristaq Kume. Bashk diskutuam lidhje me reformën zgjedhore, si thembra e akilit për vendin tonë, të shohim se sa zgjidhje do gjejnë në të ardhmen. Unë le të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashk, natë mirë.